do jenë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Renis Haçkaj, në Shqipëri Edi Rama bën një mit të zezat, kurse kur del në Europë hap ekspozita, investohet me ambasador e hiqet si artist, të cilët i ka rënë bara e transformimit të Shqipërisë. Pra, ai shfaqet ndryshe jashtë vendit e ndryshe brenda vendit. Nga sa mund të konstatoni ju, a e kuptojnë politikanët e huaj dyftyrsinë e Ramës dhe realitetin e kundërt me atë që ka? Në tërësi po shkon drejt realizimit se të përfaqëson Edi Rama. Dhe do ta kuptojnë gjithnjë më shumë. Natyrisht, mos harro se është transaksional. Ky është një njeri që është i aftë të shesë gjithçka për lëkurën e tij. Dhe diku ecën, por në tërësi nuk ecën, nuk do eci. Alba Demneri. Zoti Berisha, Tirana është kthyer në kryeqytetin e mashtrimeve me call center. A keni një koment për faktin se ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian nuk flasin për këtë çështje? Alba, ke kapur një çështje jashtëzakonisht rëndësishme. Tirana është kthyer në kryeqytetin e vjedhjeve shtetërore të qytetarëve evropian. Tirana është sot qyteti që vjedh ditë e natë me mbi 200 call centra, pensionistë dhe qytetarë kryesisht të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe të gjitha këto janë absolutisht në mbrojtje shtetërore. Shefat e policisë kanë rrogat 5-20.000 euro në muaj nga grupet e call centrave. Peshkaqeni i madh i call centrave Olsi Rama është padrinoja i tyre. Emrat të çojnë, fitimet me vjedhje, vjedhjet në këto call centra shkojnë në gjendje 30 milion muaj për call center. Dhe autoritetet shqiptare në mënyrë absolute nuk kapin asnjë, po qëse nuk vinë autoritetet e vendeve të vjedhura nga Shqipëria, Franca, Gjermania, Zvicra, Italia e Austria në radhë. Pra, kjo është turpi dhe kjo është një veprimtari kriminale shtetërore, masi zhvillohet me lejen e plot dhe miratimin e shtetit, punojës të shtetit janë aksioner të fuqishëm në të call centra. Prishila Sterkaj, zoti Berisha, ju jeni hetuar për pasurinë deri në disa breza, por Edi Rama që deri në 2013 pretendonte se jeton me qera, sot jeton në një vilë dhe ka dhënë disa versione për burimin e të ardhurave të tij. A duhet të thirret nga SPAK për këtë, se po i kërkojmë llogari Karçanajt për 3 apartamente, por askush si kërkojmë llogari Ramës, vilën miliona euro në Surel apo pallatin e Linda Ramës? Ju falënderoj, keni shumë të drejtë. E kam denoncuar me 100 herë. Dhe e vërteta është se Edi Rama vilën me gjatësi themelesh më të gjata se çdo institucion shtetëror sot, 58 metra, e ka ndërtuar në një kohë kur kishte të deklaruar në ILDKP gjithsej 3.800 euro dhe 400.000 lek shqiptare. Ndërkohë, ju them ju që vetëm pigmenti i përdorur për ngjyrosjet thuhet se shkon mbi 100.000 euro. Pigmenti që është hedhur për çimentus e këtyre për të dhënë ngjyrën që donte ai. Ndërkohë, kopshti për rreth është më i madh se kopshti i pallatit të brigatave. 8.820 metër.
me ulli mira vjeçartë të marrë në atë 4 anë dhe të transplantuar aty. Dhe sa po kryetarja e ILDKP-s